3, 2, 1, ignition, liftoff. Rjeti zhvilluar satelitor për internet Starlink tashmë është disponueshëm edhe në Shqipëri. Lajmi u bë i ditur nga miliarderi Elon Musk, që zotron kompaninë SpaceX, që ka në pronësi Starlink. Interneti me shpejtësi të lartë i Starlink ofrohet në Shqipëri, shkruajti Musk në një postim publikuar në llogarinë e tij në rrjetin social X, që zotrohet po nga miliarderi. Starlink është një sistem interneti satelitor që operohet nga kompania inxhinierike e anijeve kozmike, SpaceX, me potencialin për të nxitur rritjen ekonomike dhe për të rritur mundësinë arsimore dhe komunikuese. Hyrja e Starlink në Shqipëri përfaqëson një moment historik teknologjik për vendin tonë. Sistemi funksionon përmes një rrjeti satelitësh të orbitës së ulët të tokës, Leo, që komunikojnë me marrës të caktuar tokësor. Për shkak se këta satelit janë më afër tokës në krahasim me satelitët tradicional geostacionar, Starlink mund të ofrojë lidhje interneti me më pak vonesë dhe me më shumë shpejtësi. Zgjerimi i Starlink në Shqipëri përfaqëson një hap jetik në botën digjitale, ndërkohë që sfidat mbeten, lançimi i shërbimit ka potencialin të ndryshojë rrënjësisht peizazhin e lidhjes me internetin në Shqipëri, duke nxitur mundësi për rritje dhe zhvillim. Ndërsa Starlink vazhdon të zhvillohet, do të jetë rëndësishme të monitorohet se si prezenca e tij formëson të ardhmen digjitale të Shqipërisë.